Përshëndetje njerëz, mirë se hapni një video tjetër. Unë jam Xahi dhe sot njerëz jeni aktiv. Me një video tjetër njerëz, me një video që jeni ka shënë sot jam në kart tjetër. Edhe sot njerëz që jeni ka shënë janë pasat. Njerëz që më keni thonë banë një video më herët, më herët, kështu që më keni thonë kujt jam më herët njerëz. Keni thonë za banë një video me pasat, por kështu që njerëz edhe ja moment, ja kumlo pak më onash pasat me bë video këtë kena vetë njerëz se ku është. Edhe njerëz as jo pse Xahi s'ka bë video se kum post çaf me lo pak. Moma vënë po këtë video edhe se ta shpja më mëndësej me po pasotin një edhe nga me që me lo pasi një zë po palo se ka nejtë dhe mon këtë rinë klirë dhe bot palo i një ka shenë i koha pak plët edhe njës kena me bu një video të e lo po të anë i ka me posti në vejtë edhe më thonë një video edhe mi u ka zhur rrëth kesh që si njës shkyra me video mëzit edhe mos go që ka video në nejtë se javlin ju kështë lu tonë njës që ka video 50 like dhe ti mërin pasi njës se javlin kështë që njës shkyra me vlog. Në pasotin, se së mujta mjau kaldua tje krejt është plëhen njës kënë se ka nejt këgja gat i pakerun se që jemi ka e shene që në gjomin i në konë Vasiliv njës dhe me nëzop peshik se që për ati ti që të nuk e kom lo edhe tash njës kena me lo njëjtë si vejta e kena dhe fëkusin e duhet për nuk i di a baj një me to pasu njës është kiri këgja pa lo edhe nuk i di a me bo një ratësan okej se njës shkujna vish në gjithë kamerën kryja dhe ja njësën pak eksperiences të tunë jetësurë në porë që të filoni e për porë e kam këtë të të dërës që të të pia pia hjekin ja postojnë edhe këtë të të qëtë dhe këshyra po një ako një vëj njës janë pa puqë e kam edhe këtë rekur dhe njës ku kina me bu një video që ko ka një kizet alo që të qëta pja i kënja që të kalsive se ko pa plëhen plëhen edhe që shta së përdi njerë tja që se ta mu kishtë del ta të filmat qëta ka pak qëtë në gjyre ok
Po ne zonë për dorë gumë me acid, më ka qenë zonë shoka hetë na. Tepër I lojt Pak panoramës Dhe shumë zëmë këshmejtë se ishtë delë Ma shumë ti qasë fillënër Dhe të ka fundet Fillënër ka një vëjma shumë Okay. Da bja da fahr ha momat talon ka. Shta. Ne se pas nau që soj mi qitë është ta madhe një herë që po se kja e këzdoli një të një herë njëzë I kësha hyp uj me 20 cent uj kësha hyp një herë kam 20 cent po I kësha hyp një herë uj uj e kësha bo një herë pas ju e njëse Shampuni është Pa, ne I bedoj me lok një aket ton pajt nëjse pja bojnë atë shtë njëz tja letuina pak jale mën I doja me ma tëp I Austriis ko ka av A më një shtop e baj vish për mujt me ek zdonin ma shëm Se ka pos që këgja shëm edhe Shampuni ba ki Se kjo është pa fekem shampuni A ba ki as kësja ki shqik I fek e vak shtë van Edhe pse një azi qita Ujnë fillim ose
Në thamë unë të më grithë kere me hypë shkum edhe në më thamë e fërku kut ka dhe më pa ujë edhe nëse ka ujë është mirë se nuk e lijan më grithë kështë e qeni asë për ata që të nuk e din ta është e dene dhe më thoi qëtë një ujë njerë edhe më nimi qitë shampan ose në e thanë qaj ju konvenen që të kështë e ko shamponin special dë vetën është puna njerë se dhe e grithet në gjyra kështë që pa i qitë ujë më se loni në më me fërku nëse se fërkëtën e Kënë e shpyrë atë tash me loje në që kja Për pak të nga dollë tja është ishtë të shpejt edhe janë 20 cent kulla që isa me kej njëz, kjo është ma i goci vej, këtë atë kësë mjetë hotërem
Veç ato ne zëtë me kohë se... Shta? Njëz vëdijas ku mja e lon, pjallosht të ndil. Njëz vëbo si i rion bësenim. Njëz pjallosht të pia pak dhe të tjëteren. Qishte? Qishtas dhe të api pak ujt. Kurën dhe këmë të masë e kam. Okej. Njës të gjoma një pja kry, se e kom loki të kurën. Që më ka po dyra këq. Që të gjoma njës. Ja baj mirë. A mund zët e shtipa. Me tja mund të sejmë më loki që kja. El kuo pak. Ja bajt anje dhe mrena. Shte. Shte anje dhe knoq. Ma e keqa, njëtë njësë më të ma e keqa, pa e kohë dhe në gjomin nalë. Pa në romen. Njërë është vë gjomën njësë pja kry. So e kam e kurën e poq. Dhe me rëndësi. Edhe kjerë pak e... Kje ka ta anë. Ujtë të tjepër. Qështë të? Edhe kënë gati njëzë u kryu. Nëjse halosë u kryu mija veç. Ok njës tash për pastaj, jam shku pak me skep njës të asyje njës nësë mu zgodë vidja shumë njës të tani shumë i ca nuk e thujnë za shumë e godë dhe po më thujnë za ok, s'ko kohëllet za, diko është anë një që njës e kena me po njës që shpesho nëse ke vidja u zgodë mu kena me amuncu një vidjo vish vesh paso dhe mu ju me lo mu kena me bo si vejta se e kena bo atërë si ju kun kalzu për ma tërë edhe për kejtë rëth kirit. Që që atë sen kina me bon qitë vitë, që të është da bëllëk dhe tani me gju. Dhe të të më këshvi njëzë më skona i sen se na vynë. Që është arru më se e këmë bërë dhe vejtës. Dhe shumë e furë njëzë ira limën. Si dhe mësë të pasot të njëzë kërën ma gatë. Dhe kjo është gjithë me lëkur. O dhe arru më të vejta këtu njëzë kja të loja, po një kam të minjat. Dhe të një pagu në fakt disa kështuin 50 cent është më zgabu fëshon, po në njëzë e kam temin që
Nuk më dhyn ata. Goti e kretëm. Shta e hua me njerët atë zdi se sojnë kam, o mbësen vejk të herën e po se e kum po. Ta shë edhe që të. Se dhe sen e nuk e kum po do, keq. E bojnë a pak edhe ketë të munin. Njerës pse përbaj me lëkua se kje nuk shenë asë i fa cukla. Munet me ndodhë se shenë ka paku ju si hone. Në fakt këto vish me pastu njës dëhet, në fakt, më normal, me... dhe me bo mirë. Më so për rëllot që shukon që shupon njës të është, është ma i veçan. Okej. Okay. Në njës dhe me këshu që këni ka pak rrët derës, që këni i naj, se atë dhe vekës nuk e akon po se më ka dhim të lkura pak. Për ma se e pastraj në kokojle, qëta sa të shumë të njëse ku qile dhe adaluhet plumëni e në këtë të farë zdrave legumat apet kam jabu si të vektërës abdet jo këshën bo asojna besar një luëqk këtë që njëse për abaj preqt edhe njëse ju kaldua në fillemi qëtë një ujë edhe njëherë para se mi më shumë me duro se me qka e lonë e tashën se di veç. Dhe ata cilët nuk e din. Thas ju e njëse ku të fërkohet kjerë mundet me pose gura, nuk e di që është mja u shpjegu. Edhe mundet me vonë gjyren, dhe mo me grith. Pes ta e lagë në njerë i qitë një uj, shampën edhe mundi mi mshu me dora me qitra, qka i donit është nëse di. Në veç për këshu ishte njëse ka u mejtë, ka ka pik në ikon. Qëtë më një mja buka pak. Qëtë. Super është, ha? Ne edhe është dilë këtë gja i fuat. Nuk po du me nejtë gjithë dilë besem, ne? Kështë që ta krysi shpejt. Këtë një fa dilë i fuat, po të... po të kalë ka. Po, okej, në regullë është pasote. Ta është një qa po bojna, qa po bojna, qa po bojna. Uuu, qëto e më më janë zina guma të lukur, ja? Me sëpse po. Një ka pak njëzë edhe naljë, ka të cilët më do këtë për bish. A ne e rafshen kja vetën, që të i ko ka pak zë. Shte. Edhe shta më njëzë mja bo. Në fakt të e baj me horën për që të janë zim. Që të diçka pas ka pos nuk pas nuk e ka hik bash. A e të s'ko gojnë. A shkrujna që të njëzë. Ta është edhe dilë njëzë ja tërë, besëm ne. Qa që fatë botë se mo kje këtë gjaj vim ku. Për mo hek edhe këta e kam këtë gjaj të fuët e kam këtë gumë se nëzin. Kjo të rënë 7%. Kam edhe 100% njëzë në banes. Po që do po ta qep me heko në pej... i qësojna. Do mo dishta me shprozë se të dishmi ja u kalzu. Dhe njëzë të e ma honin edhe i mshej. Më në njëzë edhe preqë mja bo me tonë, ku është të më këtë progën nëse shumë misa si thujnë. Ja vlejnë. Dhe ata cilët kanë qërë me po kirën e lonë. Është në vohet njërës është marakli në këtë spërt. Qëta që ka të zanëzoj qysh. Që të dykën e kam honin. Shemë dhe njërës është shte me anë i shtonë. Dhe ja ba një shte. Në vohet nuk më kopë lëve që se plëni për është. Mënim ja bo dhe qëte. Qëte. Qëte ka pa pusht. Pas vjese që këni prik. Më tho plënë nëse zdroli ma shëm. Si dhe më që ke pjesa pusht se e ko pasote. Qëte. Mënë kanë qëtë mirë këta loj kanë qëtë mirë. Si dhe më së kërin personal. Qëte. Edhe këj njës që të është pak që pas në bo pak. Edhe këj u këj njës. Okej. Tash këj njës e pin. E pen kja
Ja, unë e shpja i ke shtyrë nga pika pak njës. Shte. Shte. Ka ka pik ujt. Ta ne dyrën kajtë shenja. Ok, njës u kry. Shte gjuj shto mana. Ok, njës shta i ke kamio, njës i kryso dhe ta qimë qaj i nga ty bo. Ok, njës dini ka shenja ke nga lo. Tepe najso t'i dhe duke. Po nuk vete si në këto, ku po më duke dyra. O është tepe nëzat njëz, vëseni. E ka kol. Ok njëz, me në qatë du me thoni shpo hype. Qëta bëllak njëz, konta ko ka që të, qëta është e gjuj. Edhe njëz e në qatë du me thonë, mana t'i dhe duke bish. U kolo dhe mana se ku zhe një fanzete. Qatë du me thonë njëz që ke vete shpesej se komi pëlqy njëz, si pëlqen njëz ju kështë lutonë, bane like këtë video. Jep një minimum një për këtë video dhe në një komente edhe bane like. Ti më rinë 50 like njës për asuje se e keni prit këtë video me bok që që bane like video dhe një më tash masë kësove na e postuina dhe më thohë detojët e këtë edhe shpesej se komi për që kështë njës. Peace out.